Good morning and mirëmëngjesi. Faleminderit që keni ardhur këtu. Në fakt është kënaqësi e vërtet për mua që kam ardhur këtu në Shqipëri në këtë vizitë time të parë, por ama shpresoj që kjo nuk ka për të qenë fundit. Dhe me kënaqësi kam pasur mundësinë pra që t'i kaloja të gjitha përshëndetjet e mia princit të kurorës dhe të mbretit nga Mbretëria e Arabisë Saudite për qytetarët e Shqipërisë dhe mbretëria jonë jep një e vlerëson shumë miqësinë me Shqipërinë, një miqësi e cila ka ecur për vite të tëra, por që është fuqizuar në fakt nga vizita e kryeministrit të Shqipërisë. Pavarësisht se ne humbëm disa momente për arsye të pandemisë COVID-19, jemi shumë të kënaqur që ta vazhdojmë këtë bashkëpunim dhe ta eksplorojmë mundësitë për të ardhme në fusha të ndryshme, janë të fushave të ndryshme, pra të shumë fishta. Ne patëm një diskutim shumë të mirë sot duke diskutuar për këto fusha bashkëpunime në të ardhmen, në fushën politike, ekonomike, të zhvillimit, mjedisore, dhe ka shumë gjëra që mund të bëjmë Mbretëria e Arabisë Saudite në Shqipëri, dhe ne me kënaqësi do të shikojmë se si do të mund të eksplorojmë këto mundësi në të ardhmen. Natyrisht edhe mbledhja e atij komiteti të përbashkët, siç e tha edhe zoti kryeministër, që u mblodh për herë të fundit në vitin 2019, e rëndësishme këtu është që ne e kemi rritur nivelin, statusin e tij në një nivel ministerial, që do të thotë që ne shpresojmë pra që në këtë formë do të shtohet edhe fokusi vëmendja e punëve në mënyrë që ne të mund të shfrytëzojmë të gjitha ato mundësi, dhe prandaj shpresojmë që ky komitet të mblidhet sërish shumë shpejt dhe tashmë që situata me pandeminë në të gjithë botën sikur po vjen e po stabilizohet në mënyrë që ne të ndjekim të gjitha këto mundësi të cilat kemi menduar dhe ta zhvillojmë më tej miqësinë tonë sipas natyrisht edhe orientimeve që do të kemi dhe ne dëshironim sot që të jepni një sinjal shumë të qartë që jemi shumë të angazhuar për këtë marrëdhënie, për këtë miqësinë. Ne besojmë tek kjo, besojmë po ashtu tek shanset, tek mundësitë që ne kemi, dhe natyrisht këtu është bashkëpunimi ekonomik, ashtu siç e tha edhe vetë zoti kryeministër. Dhe në fakt pra ne tashmë kemi një numër në rritje të turistëve që vinë në Shqipëri nga Arabia Saudite, shpresojmë që ky numër do të vijë të rritet dhe shpresojmë po ashtu që edhe shumë qytetarë shqiptar të vinë tek ne, dhe një çështje e rëndësishme është në fakt edhe rritja e kontakteve ndërmjet vetë bizneseve. Pra ne duam shumë që bizneset ndërmjet dy vendeve tona të bashkëpunojnë me njëra tjetrin, që të shfrytëzojmë të gjitha mundësitë që ekzistojnë jo vetëm në mbretërinë tonë, por edhe në Shqipëri. Ne po ashtu diskutuam edhe çështja për interes të ndërsjellë në sferën politike, për shembull për zhvillimet të ndryshme në linjen e Mesme, folëm po ashtu edhe për zhvillimet në rajon, por edhe në mbarë botën. Dhe këtu ne kuptojmë që Shqipëria dhe mbretëria jonë kanë në fakt një qasje të përbashkët sa i përket stabilitetit rajonal dhe sigurisë. Ne folëm po ashtu edhe për anëtarësinë së afërmi të Shqipërisë, pra që do të marrë pjesë në këshillin e sigurimit në OKB, dhe që folëm për agjendën e Shqipërisë, dhe këtu Mbretëria e Arabisë Saudite do t'ju japë mbështetjen e plotë për anëtarësinë e Shqipërisë, dhe ne do të bashkëpunojmë gushtësisht me kolegët tanë nga Shqipëria dhe përfaqësuesit e Shqipërisë në OKB. Ne natyrisht do t'japim të gjithë përkrahjen dhe mbështetjen tonë për këtë agjendë të Shqipërisë. Meqense Arabia Saudite ka në fakt një program shumë ambicios për vitin 2030, me këtë vizion për vitin 2030, ne me zor presim që të bashkëpunojmë me të gjithë partnerët tanë komunitetin global, jo vetëm për begati për mbretërinë tonë, por edhe për të gjithë komunitetin, për bashkësinë pra globale, dhe shpresojmë që Shqipëria do të jetë partner kyç. Dhe e di që për Shqipërinë mjedisi dhe mbrojtja e planetit është një përparësi e madhe, kyçe kritike, kjo është e njëjta gjë edhe për ne, dhe kohët e fundit për shembull, ne kemi thënë, siç e tha edhe kryeministri, pra nismën e gjelbër, dhe këto janë iniciativa tepër të rëndësishme për mbjelljen e pemëve, pra ripullzimin e lidhjes së mesme, siç e tha edhe kryeministri, dhe me zor presim pra që të bashkëpunojmë me Shqipërinë në këtë aspekt, por edhe një herë dëshiroj të falënderoj kryeministrin e Shqipërisë, ministrin e jashtëm, por edhe të gjithë qytetarët e Shqipërisë që na kanë mirë pritur, dhe shpresoj që do të kemi shumë mundësi, jo vetëm për të rikthyer unë, por shkëlqësia juaj zoti kryeministër, ju keni angazhimin tim të plotë që ky bashkëpunim i ynit do të vijojë, pra presim ende akoma dhe më të mirën.